Një nga personazhet më të dashur të këtij edicioni të Big Brother VIP 3, Lisi ka zbuluar shumë të vërteta në Glamour Zone. Tek gabimet e tij, tek penalizimi, Lisi tha se kanë qenë analizat e shkurtra që ka bërë gjatë mbrëmjeve të prime të cilat zakonisht i bënte në dhomën e rrëfimit larg kamerave. E sikur të mos mjaftonte kjo, ish banori konfirmoi dhe emrat e dy personazheve që kanë kryer marrëdhënie seksuale brenda formatit. Më tregoj një sekret për meriton mjekishin e pyet moderatoria të eksalisi shpred. Mendoj që a i vërtet e do i lnisën, kur kam dal nga shtëpia, kam digjuar disa të tundura krevati, tani nëse ka rritur në atë pikë, do të thot që vërtet e do. Mosaroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.